E, përveç vizitave me vëmendje të madhe, po përcillen proceset gjyqësore që kanë nisur në dhomat e specializuara të Hagës. Profesori së drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Oslos, Gentian Zyberi, në një intervistë për RTK-n, ka thënë se paraburgimi për të akuzuarit në rastin kryesor aktualisht është i parsyeshëm pasi procesi ende nuk ka nisur. Fakti që asnjë nga punonjësit në dhomat e specializuara të Hagës nuk është shqiptar, po vlerësohet negativisht nga një profesori së drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Oslos. Si pas ti, në këtë formë është i pamundur bashkëpunimi drejtësisë vendore të Kosovës me atë në Hagë. Gentian Zyberi, si ligjërues në Oslo, tregon një nga problemet në hetimet e speciales. Përdorimi i normat e drejtës zakonore në kombëtare, kur nuk është sigur se këto norma kanë qenë të tilla në kohën që e përfshin jurisdiksionin e gjykatës. Dhe kjo krijon kuptuar të problemet me respektin e drejtës për një gjykim të drejtë. Sa i përket rastit kryesor që e përmendët ju, profesori Zyberi flet edhe për rastin ndaj Thaçit dhe të tjerëve. Unë nuk e shoh se ka ndonjë arsye për të mbajtur këto katër persona në Hagë, përderisa nuk ka filluar akoma gjykimi. Por sa është punuar në Kosovë në hetimin e krimeve të luftës? Puna e UNMIK-ut dhe Oleksit ka lënë për të dëshiruar, sepse janë hapur ndoshta shumë raste të cilat nuk janë ndjekur në mënyrën e duhur. Pra mund të them që rezultatet kanë qenë të dobta, dhe këto rezultate nuk mund t'i faturohen në fakt autoriteteve të Kosovës. Por gjithsesi, në fund të fundit, janë institucionet e Kosovës që kanë interes për t'i hetuar krimet e luftës. Në dhomat e specializuara aktualisht janë duke u gjykuar 4 raste me 8 ish pjestar të UÇK-s që janë të akuzuar.